Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrinë në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta Panorama sjell titujt Vendimi, kushtet e reja për kreditë e shtëpive. Kush përfiton? Qeveria ndryshon paketën e strehimit, zbardhen kushtet e reja për të marrë kredi për apartamente, dokumentet që duhen plotësuar dhe rregullat për çdo përfitues. Vonesa në krijimin e kushtetuesës dhe strukturës posaçme antikorrupsion. Ruçi, nuk di çfarë të them ndërkombëtarve. Debati i plot në konferencën e kryetarëve. Meta kundër Euralius. Pas 3 ditëve, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendos 812.000 pjesëmarrës për votimet e 30 qershorit. Partia Demokratike nis protestat. Procesi nul. Si lëvizën shifrat gjatë 3 ditëve, 45.000 vota të pavlefshme. Basha, nuk e njohim procesin. Ftoi qytetarët në protest. Nga Artan Fuga botohet opinioni gënjeshtrat e mjera fshehur si statistika. Nga Enio Civici, politikan të dashur, ka rënë kambana e ekonomisë. Çfarë ndodhi dje në kryesinë e Partisë Socialiste? Ambasadori i Bashkimit Evropian fton palët në Tryezë. Meta, ku ishit ju kur kërkoja unë dialog? Grabitja në Rinas, 10.000 euro për tre të kërkuarit. Kush njofton? Regjizori i njohur Piro Milkani flet pas vlerësimit. Polemikat me qeverinë çeke për Kosovën. Atë Pjetër Mëshkalla, letra e klerikut për Mehmet Shehun në 1960, po friksoni njerëzit me bukën e gojës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, po Partia Demokratike rikthen protestat. Soreka, nisni dialogun. Zgjedhjet, lista me emrat e këshilltarëve bashkiak në qytetet e mëdha. Lulzim Basha, më tet korrik vazhdojmë çmontimin e diktaturës. Kryebashkiakët e djathtë, nuk do t'i lirojmë zyrat, zgjedhjet ishin jo legjitime. Meta shpërthen kundër bashkimit Europian, heshtët kur Edi Rama shkeli kushtetutën dhe ligjin. Presidenti, 10 pyetje Luigi Sorekas. Kreu i shtetit, ne nuk kemi reform, por Rama form. Partia Socialiste, ta largojmë sa më shpejt. Nga Fatos Qoqoli, bëtojt artikulli makthi i përënduar i rivendosje së vizave. Nga Neritan Alibali, demokracia një partjake dhe thonjë zinjt e Shqipëris. Shifra zyrtare, 50.000 zgjedhës e bën votën të pavlefshme. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pjesëmarrja 23%. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë, Gent Sejko, zgjatje e krizës politike mund të godas aktivitetin ekonomikë. Blokim edhe në Argjiles, gjashtë fishimi gjobave për duhanin, ligji do të ndaloj dhe cigaren elektronike. Shtëpit me kredi, qeveria paguan interesat, banesat sociale, familjet që përfitojnë subvencionimin e pagesës në banka, dokumentet për të përfituar nga programet për pagesat e kësteve. Vendimi, kontrolin mbi portalet, qeveria miraton paketën antishpifje. Emisioni në News 24, historia në zemër e hapur, motra, vllai të më kthej 25.000 euro të borxh, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, një poshtërsi për qeverinë shqiptare, dështim për opozitën, turp për ndërkombëtarët dhe fatkeqësi për kombin shqiptar. Kështu titullohet një analizë nga ish drejtori i Zërit Amerikës për Euroazin, Frank Shkreli, për zgjedhjet e 30 qershorit. Si mund të quhen zgjedhje votimet me një pjesëmarrje për më pak se 20% të shqiptarëve dhe pas një kundërshtar? Çfarë qeverie kudoqoftë do të ndiejë krenare për organizimin e një spektakli të tillë të shëmtuar? Organizimi i tyre ishte i turpshëm dhe mbrojtja e këtij procesi nga nivelet më të larta të qeverisë dhe të partisë në pushtet është një ofendim i inteligjencës së shqiptarëve, por edhe i ndërkombëtarëve, për të mos thënë poshtërsi për vetë procesin. Deklarata e delegacionit të OSB-s të hënën që kaloi ishte zhgënjyese në krahasim me ato që vërtet duhet të thoshin për votimet vendore në Shqipëri. Konstatuat se ishin të qeta. Është ky një prej standardeve, por të qeta ishin zgjedhjet edhe në kohën e komunizmit. Por a mund të thoni se këto ishin të lira, të drejta dhe demokratike?
standardet kryesore për cilësimin e zgjedhjeve në një vend që e quan veten demokratik dhe antar i NATO-s. Nga profesor doktor Elmas Sherifi botohet opinioni nuk ka shtet demokratik pa opozit. Nga Skënder Kamberi, piktori popullit, kjo Shqipëri duket si e goditur me thika. Nga profesor doktor Kristaq Kume, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk mund të certifikojë mandatet e kryebashkiakëve të rinj me flet votimi më shumë se votuesit. Letra e presidentit Meta për Këshillin e Lartë Gjyqësor. Propozimi Aurelius për Gjykatën e Lartë bie ndesh me kushtetutën. Zoti Soreka e sqarua Ramën se pa opozitën zgjedhjet nuk plotësojnë kriteret e Kopenhagenit. Delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë nuk ka bërë përpjekje për dialog real midis palëve. Petër Lumaj, avokat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Soros në 30 qershor shpenzoi miliona dollarë edhe në Shqipëri për të kontrolluar qeverinë dhe individ. Specialisti Fadil Kepi, pensioni për minatorët e nëntokës, emigrantët, mësuesit, punojësit e ekurudhave dhe ish kooperativistët. Zana fillo e fjalimit të kreut të Kongresit Amerikan Nancy Pelosi. Ja skenari totalitar që po luhet aktualisht në Shqipërinë e lidhur me Sorosin. Pengimi agjentes së Trump nga ambasadë e Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Tiranë. Lidhjet me Ramën, shkatrimi kushtetuses, përgjimi zyrtarve, Kosova, Moska, çështja Basha dhe protestat. Aktualitet, ministri holandez, Shqipëria të luftoj krimin dhe të marë azilantët. Ja si mashtroi Fleckenstein duke bërë dark me rusët dhe serbët. Reuters, Shqipëria është vendi më i korruptuar në gjithë Evropën. Mozaik dhe aktualitet, Zvicra kërkon 42.000 zanatçin, profesionet e kërkuara dhe aplikimi. 500 vende të lira në policinë e shtetit, kriteret dhe dokumentacioni. Spikerja e parë e televizionit shqiptar Stoli Belli, fjalët që i drejtova publikut në transmetimin e parë në 1960-ën dhe 31 vitet në televizion. Mjeksi, kura për shregullimet gjenetike, artritin dhe zemrën, si të jetoni më gjatë dhe përmirësoni dëgjimin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha Jon, kryebashkiakët opozitar, nuk dalim nga zyrat tona. Kreu Demokrat Lulzim Basha, më tet korik protest kombëtare kundër diktaturës e Edi Ramës. Shifrat, Partia Demokratike, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve manipuloi votimet e Edi Ramës, pjesëmarrja u rrit me 8%. Presidenti, 10 pyetje publike për ambasadorin Luigi Soreka. Letra, presidenti Ilir Meta, si reforma në drejtësi u shndrua në Rama form, shkeljet kushtetuse me prokuroren. Media ndërkombëtare Reuters, Shqipëria një ndër vendet më të korruptuara të Europës. Ish deputeti Enkelejda Libeaj, Edi Rama po qeveris me banda, nuk e ka më shumicën e shqiptarve. Nën kryetari Lëvizje Socialiste për Integrim Petrit Vasili, Eurelius propozon që gjykata e lartë të klonohet si zgjedhja e Markut. Një analizë nga Çimpeka mban titullin Fillimi një lëvizje, këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Dita qelet me titullin Kujt i hyn në punë sherrët tuaja. Çfarë i ka bërë dy shefat e shtetit, njëri në njërën anë të bulevardit dhe tjetri në anën tjetër, kaq të mllëfosur dhe luftarak. Kur ju është dashur, kanë bërë marrëveshje skandaloze, kanë bërë pasuri dhe nuk kanë dhënë llogari. Kanë dhënë e kanë marrë me shtetin si me mallin e babait, por vendi paku ka parë hajrin. Tani çfarë kanë? Ilir Meta është në zyrën presidenciale sepse aty e dërgoi Edi Rama. Edi Rama është në zyrën kryeministrore pas ngjallave të Lalzit. Halli i të dyve, veç e veç e së bashku, nuk është halli i Shqipërisë. Fshehja pas perdjes së luftës për parime është aq e dukshme sa askush nuk i beson më. Ata që në 22 vite kanë bërë kaq pazare, mund t'i bëjnë përsëri, nëse mendojnë se nga lufta mes tyre mund të shkatrohen të dy. Zbulohet pas 100 vitesh një letër për Shqipërinë në shtëpinë e bardhë. Ekskluzive, gjuhtari Gjevatloshi boton për herë të parë një dokument të vitit 1919, shkruar dhe dërguar gjatë muajve më dramatik për të ardhmen e Shqipërisë. Nga Arben Duka, vizat holandeze dhe qelbësirat antishqiptare. Detajet, Partia Demokratike rinovon kontratën me firmën e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Ndryshimet, rishikohet taksa për automjetet, sa do të paguhet sipas fuqisë së motorit, drafti. Nga Mojkon Zeqo, Gjon Buzuku dhe Gabriel Garcia Markezi. Kuotat, gara për degët e arteve, dalin datat e konkurseve, të janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot në faqen e parë sjell titujt Puna e strukturës posaçme antikorrupsion nis me dosjen kundër Ilir Metës. Ndërkombëtarët bëjnë gati provat. Presidenti sulmon i alarmuar reformën në drejtësi. Ambasadori i Bashkimit Evropian jep goditje të fortë presidentit. Reforma në drejtësi e pakthyeshme, shumë shpejt ngrihet struktura e posaçme antikorrupsion. Partia Socialiste trondit Ilir Metën. Kuvendi do të hetoj edhe skandalet në krye të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Ermonela Felaj flet për ndjekje penale dhe arrestime. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, tentativa për të ulur palët në Tryezë. Basha tërhiqet nga largimi i Ramës dhe vë kusht ndëshkimin e blerësve të votave. Alarm në Lëvizjen Socialiste për integrim. Komisioni Evropian rrëzon Hollandën. Nuk ka rikthim vizash për shqiptarët. Pretendimet për krimin e organizuar nuk qëndrojnë. Afron shkarkimi i Metës. Ruçi mbledh konferencën e kryetarëve. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim në protest ditën që ngrihet komisioni hetimor. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve zbardh të dhënat finale për zgjedhjet. Më 30 qershor votuan 813.000 persona. Partia Demokratike akuza për manipulim të shifrave. Kuvendi i irrituar me Këshillin e Lartë Gjyqësor, Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe Këshillin e Emërimeve në Drejtësi. Ruçi ultimatum të përshpejtohen procedurat e strukturës posaçme antikorrupsion dhe kushtetuses. Krerët e drejtësisë në raportim. Plas Sherri në Kolegjin e Posaçëm të Apelimit. Nertina Kosova akuza komisionerve për një anshmëri. Natasha Mulej replikon ashpër. Ndryshimet në Bashkimin Evropian rrisin shanset për hapjen e negociatave për Shqipërinë. Të majtët marrin drejtimin e Parlamentit Evropian. Një koment nga Bardhyl Beko mban titullin Të gjithë jemi Esat Pasha në shenjestër të presidentit tonë. Nga Besi Bekteshi, sa herë tentojmë të inatosemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aq herë vrasim veten. Nga Fatos Shoqoli, kampanat e kontrollit të lartë të shtetit mbi pushtetin vendor. Zbardhet letra e Enver Hoxhës në vitin 1946, kur sulmonte Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të mbrojmë interesat e popullit shqiptar. Amerikanët nuk na duan të mirën. Janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Shekulli në faqen e parë sjell titujt brenda kutive të votimit 95.000 vota të pavlefshme. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nxjerr rezultatin, rrit pjesëmarrjen në 22.97%. 7.7% e votuesve nuk zgjedhin asnjë alternativë. Në Tiranë 13.000 vota boshe. Reagimi, Kokdima. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shtoi 150.000 votues. Çfarë mjerimi? Aksioni, Partia Demokratike i rikthehet protestave në datën 8 korrik. Basha, asnjë hap pas. Bashkimi Evropian zgjedh liderët e rinj që do të udhëheqin Bashkimin Evropian. Eurodeputeti italian David Sassoli merr postin e presidentit të Parlamentit Evropian me 345 vota. Kryeministri belg zgjidhet presidenti i Komisionit Evropian. Lejen në krye të Këshillit të Evropës. Tove Ernst, pse e rrëzuam Hollandën për vizat me Shqipërinë? Vendimi, kredit e buta, zgjerohet rrethi për fituesve të banesave, thjeshtohen procedurat për blerjen e banesave me interes të ulët, për fituesit jo vetëm nga listat e bashkive, kushtet dhe dokumentet. Hapet gara në shkollën e policisë, kriteret për aplikantët, 500 të rinj do të pranohen këtë vit në Akademinë e Sigurisë, 4 faza për testimin me shkrim, kuotat sipas gjinive dhe dokumentacioni që dorëzohet. Gëzim Lojdia, arbëreshët në 1924 mbledhin këngët e tre shekujve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo, vendimi, Partia Demokratike nuk nje zgjedhjet, gati protestat e mëdha. Opozita vendosi dje të nisë protestat duke kulmuar me 8 korriku që do të mbahet në Tiranë. Nuk njen zgjedhjet, votimet e 30 qershorit,
Basha. Nuk ka zgjidhje pa ndëshkim të politikanëve që kanë vjedhur zgjedhjet dhe kanë bashkëpunuar me krimin. Kryebashkiakët e djathtë nuk i lëshojmë zyrat, zgjedhjet janë nul. Presidenti pyet Sorekën, çfarë bëre për të nxitur dialogun? Përballë ndërkombëtarve, kreu i shtetit ka bërë disa pyetje publike ambasadorit për qëndrimin e tij në zgjidhjen e krizës. Meta thosë se delegacioni i Bashkimit Evropian nuk u përpoq për të nxitur dialog midis palëve. Ngërshër cikli karikaturave nga Bujar Kapexhiu. Dystim është diçitura e karikaturës së radhës. Një opinion nga Ndriçim Kulla mbën titullin Disa të vërteta të votimeve dhe korrigjimet që nevojiten. Nga Erion Kristo, relativizimi të mirës, triptiku mix. Nga Christian Schwarz, Milorad Dodik, një president që nuk e njeh vendin e vetë. Vendimi, Komisioni Europian i thot jo Hollandës, rrëzon kërkesën për kthimin e vizave. Komisioni Europian ka hedhur poshtë kërkesën e Hollandës për rikthimin e regjimit të vizave për Shqipërinë. Hollanda kërkon të vijojë lufta kundër krimit të organizuar. Grabitja e Rinasit, policia, 10.000 euro shpërblim për gjetjen e tre të kërkuarve. Policia shpërblen ata që japin informacion që mund të çojë në identifikimin e vendodhjes së Klement Çalës, Eldi Çalës dhe Talo Çelës, të tre nga Elbasani. Krimet e komunizmit, llojet e torturave që u përdorën gjatë diktaturës në Shqipëri. Nëse do të krijojë ndonjë ditë muzeu i torturës për të përshkruar si ka funksionuar etosia dhe mëtej burgu dhe kampet e punës së detyruar në Shqipëri, ai do të ishte unik në mizorinë e tij. Histori, dëshmitë e mizorive greke ndaj shqiptarëve në vitet 1924-1926, shkruan Veli Haklej. Në brendësitë gazetës MAPA sot është suplementi Sport. Partizani ka sërish në majën e sulmit e Kuban. Mercato, Behrami rikthehet në Zvicër pas 16 vitesh, bëhet shok skuadre me Lenjanin. Copa America, triumfon Brazili, Messi dështon sërish me Argentinën, janë titujt e faqes së parë të gazetës MAPO. Gazeta Tema, Ilir Meta kërkon shtyrjen e reformës në drejtësi me 3 vjet. Presidenti në shkarkim tregon hapur hallin e tij. Presidenca reagon për arrestimin e Ilir Metës, min me sahat për fitoren e reformës në drejtësi. Debati, Gramoz Ruçi i ashpër me deputetët socialist, nuk marrë më ujë pilafi, kur do kemi gjykatë kushtetuese, strukturë të posaçme antikorrupsion dhe byron e hetimit. Firma që loboi për kriminalin serb dhe trafikantin e armëve zgjidhet nga Lulzim Basha për lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundër Ramës. Replikat, seansa në kolegjin e posaçëm të apelimit, Natasha Mulej përplaset me gjyqtaren Nertina Kosova. Destinacioni pari grekve për pushime është Shqipëria. Nga Merobaze botohet editoriali, problemi i presidentit është se nuk ka më rëndësi. Nga Alfred Peza, Ilir Meta ose është reforma në drejtësi o budalla. Nga Artur Ejazi, Ilir Meta si Kim Jong-un. Nga Spartak Njela, procesi për shkarkimin e presidentit Ilir Meta krijon risi për shtetin shqiptar. Antena brenda familjes, 10 mesazhe nga Ferri të Metës për Ramën, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Standard, refuzimi negociatave. I jap se ka rezistencë nga shtetet e Evropës veriore. Reuters, Shqipëria e perceptuar si një nga vendet më të korruptuara të Evropës. Reuters, Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria, viktimat e para të zhgënjimit të Macron. Merret vendimi, qeveria miraton paketën antishpifje, ligji kundërshtohet nga gazetarët, tentativë censure. Zgjedhja e kryeprokurorës së përkohshme, presidenti Meta zbardh prapaskenat, momenti kyç që e ktheu reformën në drejtësi në Rama form. Opozita nuk ndalet, Basha fton shqiptarët të hënën në protestën e 10 kombëtare, të çmontojmë diktaturën. Skema e dështuar për pensionet, si qeveria u ka hequr shqiptarëve të drejtën të gëzojnë pleqërinë, llogarit. Avokati Lumaj flet për Fox News, Soros kontrollon qeverinë, sapo e bëri në Shqipëri më 30 qershor. Letra, vakancat në gjykatën e lartë, presidenti Meta letër këshillit gjyqësor, ku janë propozimet? Takimi me Bashën, kryebashkiakët e djathtë nuk lirojnë zyrat, i lënë takim Partisë Socialiste më 13 tetor.
Vizat për Shqipërinë. Komisioni Europian refuzon vendimin e Hollandës. Nuk do rikthehen. Reagon ambasada. Operacionet kapen 3 persona me 11.7 kg drogë në Kavaj. Në Shkodër 205 kg kanabis. Histori dhe arkiva. Në historinë e botës, datat më të rëndësishme nga shpikja e rrotës të beteja maratonës dhe pilule e parë kontraceptive janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale, votimet vdiqen, rrofshin zgjedhjet. Ky është titulli një analize nga Arion Sulo. 30 qershori ishte vula e ndërkombëtarve për reformën në drejtësi. Por a do t'i japin ata një provë besimi opozitës për vjedhjen e zgjedhjeve, skandalet korruptive të qeverisë dhe a do të ekuilibrojnë sistemi në vend me anë të zgjedhjeve të parakoshme? Opozita proteston të hënën, Basha, asnjë hap pas. Tubim në orën 20 në bulevardin Dëshmorët e Kombit, kryebashkiakët e djathtë, nuk e njohim 30 qershorin. Meta sulmon në Ramën. Timonieri kaloi nga reforma në Rama forma. Nga Ervis Iliaze bëtohet editoriali me titull Krizat ciklike që nuk ka kusht i zgjidh. Nga Klementin Mile komenti Republika është peshë rënd edhe për Ilir Metën. Një opinion nga Suleiman Mato, paket për shpifjen, po për mashtrimin. Vlerësohen 300 studentët më të mirë për këtë vit akademik. Rjeti ekselencës i Universitetit Europian të Tiranës zhvillohet takimi përvitshëm. Gilman Bakalli, historia një qytetari të lirë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport, prapaskena, ngohën ban pezull Tiranën për Skënderbeun. Zbulohet arsye pse sulmuesi anglez refuzon të firmos para datës 12 korrik. Portieri Alen Sherry i kërkon letrat vllaznis, e presim bardhë blut. Ethet për Champions, ja kush rrezikon te Partizani, sot lista. Një speciale nga Besnik Dizdari me titullin Pse jo, mbrojtja e sportit kombëtar. Kuksi shkurtaj, me rocën kam kimi, por duen sulmues. Kriza, flamurtari, Idrizi replikon me Lelin. Speciale, Gjim Shiti, anonimi që u bë lider tek Atalanta, si u shëndrua mbrojtësi kuqezi në një nga shtyllat e ekipit. Reja, luan kudo. Shefi arbitrave, gradim në UEFA, jareci në tryezën e gjykimit. Kupa e Amerikës, Brazili i bëhet makth, Messi, na eliminoi arbitri. Negociata, takim me vandën, Juvja do i kardin për 55 milion euro. Mitchell Dix, trafik në të majtë, Milani do një holandez. Gjermani, Ribery, apel Bayernit, duen lojtarë si Sane. Angli, United, rog të çmendur për De Gean, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbërritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju njoftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar.